Elsa Jetysa ishte një ndër protagonistët kryesorë të Lazios që mposhti Empolin Valgolit asistuar nga mbrojtësi shqiptar gjatë fundjavës. Hysa i asistoi në minutën e parë, ndërsa la skuadrin me 10 lojtarë në pjesën e dytë. Ishte minuta e 76 kur Hysa u ndëshkua me kartonin e dytë të verdhë brenda sfidës së Serie A. Në Itali kanë zbuluar se Pedro e paralajmëroi Hysajn pas kartonit të parë të verdhë të marrë ndaj Empolit. Sulmuesi spanjoll u aktivizua në minutën e 70 dhe vrapoi përtej Hysajn duke i thënë: "Përdor trurin, e ke një karton të verdhë." Për fatin e mirë të Hysajt, kartoni kuq nuk pati ndikim te rezultati. 3 pikë të arta u fituan dhe Lazio mban gjallë shpresën për zonën Champions, duke pasur po aq pikë sa Juventus dhe Roma.